Hajdari publikon foton tregon çfarë ndodhi sot në zonën e bllokut. Opozita jashtëparlamentare ka refuzuar për sot ftesën e Ramës për takimin në Këshillin Politik. Ata kanë kërkuar që takimi të zhvillohet nesër ose të premte në orën 11. Sa kaq, Rama përmes një postimi në Twitter nuk hiq dorë nga ftesa e parë dhe i bën thirrje edhe një herë të mos kushtëzojë Këshillin Politik si kuvent dikur. Por duket se deputetin Rudina Ajdari nuk po e shqetësojnë këto zhvillime. Ajo ka postuar një foto në rrjetin e saj social Facebook, duke treguar surprizën që ka marrë nga një zonjë që shiste lule në zonën e bllokut. Sot një zonjë nderuar që shet lule çdo ditë në zonën e bllokut, më dhuroi lule. Një gest kaq i bukur që më la pa fjalë. Faleminderit për këto dy lule, që mbajnë erë, mirësi dhe dashuri për njëri tjetrin, shkruan Rudina Ajdari.